Ministri e mbrojtjes njofton se dy pjestar të ushtris kanë rezultuar pozitiv me koronavirus COVID-19, ndërsa që do dy nuk kanë uftuar jesh vendit. Të dy pjestarë të armatës, një nën oficer dhe një ushtar, ka punuar në garnizonin e shkupit. Njëri prej të infektuarve ka punuar në restoranin ushtarak në kazermën e ilinden linden sëndimës, njofton nga Ministri e mbrojtjes. Nga Ministri e mbrojtjes teksojnë si janë martë gjitha masat me njëherë pas janë vërtetuar rastet në fjalë. Restoranti ushtarak � e nevojshme për mbrojtje si pas protokoleve epidemiologike. Restoranti do të mbyllaj për 24 orë të ashme. Të gjithë që supozojnë që kanë pasur kontakt me personat e infektuar, të ashme janë në vet izolim. Shtojnë nga Ministri e Mbrojtjes. Të dy pjestarët u shtrisë të, të cilët kanë rezultuar pozitiv ditve të fundit, kanë qenë në vet izolim pasi antarët e familjeve të tyre kanë dyshuar në simptomat e COVID-19. Ministri Shëndecis Venko Filipqe, në daljen e sot me për informimin e publikut, vigjendjën koronavirusit në vend, ta se në 24 orët e fundit, kemi 29 rastet të reja me koronavirus, nga këta 5 janë mjek të klinikës së dermatologjis. Këta mjek kanë pasur kontakte me shefën e klinikës që është infektuar jaf më parë në Itali. Të 5 mjekët pozitiv me koronavirus janë vet izoluar në shtëpi, ndërsa në ditët arshme do të vazhdojnë testimet me persona që ata kanë pasur kontakte.